إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فلندريمي تكون الله سبحانه وتعالى أتى فلندرويم ذا وتم بريتين ديهم ذا فالي كركويم Salavatet dhe selamet tona ja dërgojmë dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes ti, shokve ti dhe gjithë atyre të cilët e pasojnë rrugën e ti derin ditën e gjikimit. Vlezër nderuar, nuk ka dyshim se një dit gjdo njeri do t'ja dorëzon shpirtin Allahut Azza wa Jall. Nuk ka dyshim se çdo njeri një dit do të ringjallet para Allahut Azza wa Jall. Nuk ka dyshim se çdo njeri do të jap llogari për veprat e tij para Allahut Azza wa Jall. Mirë po njerëzit në ditën e ringjalljes nuk do të jenë në një gjendje të njëjtë. Disa do të ringjallen me veprat e tyre të mira, e disa do të ringjallen me veprat e tyre të këqia. Mirë po, disa prej njerëzve, kur të ringjallen para Allahut Azza wa Jall, Allahu do t'jetë i hidhruar ndaj tyre. Aq do t'jetë Allahu i hidhruar ndaj tyre, sa që atyre njerëzve Allahu nuk do t'ju fletë. Ata njerëz Allahu nuk do t'i shikon fare. Ata njerëz Allahu nuk do t'i pastron prej gjunaheve të tyre. Ata njerëz në ditën e gjikimit do t'ken një dënim të dhemshëm. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah. Tre grupet njerëzve, Allahu në ditën e gjykimit nuk do t'ju flet atyre, wala yanzuru ilayhim, dhe nuk do t'i shikon ata, wala yuzakkihim, dhe nuk do t'i pastron prej gjunaheve, wala hum adhabun alim, atyre ju takon një dënim i dhëmshëm. E përsëriti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë tri herë, tri grupet njerëzve. Derisa Abu Dharr radhiyallahu anhu tha, khabu wa khasiru, kan humb edhe kan dështuar këta njerëz, kush janë këta ja Rasulallah? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju tregoj sahabeve, na tregoj edhe neve, që të kemi kujdes mos jemi nga këto tri grupe, që Allahu asë që do t'ju flet në ditën e gjikimit. Kush janë këta ja Rasulallah? Tha grupi i parë, el musbil, ai i cili i tërhjek teshat e ti zhag rrugës, a i cili veshjen e ti e mban të gjatë, që kur të ecë në mesin e njerëzve, të ecë me mendje madhësi, të ecë me kibër në mesin e besimtarve, ati të cili teshat i shkojnë zhag nga mendje madhësia,
Në një transmitim thënë, ja Rasul Allah, a është mendje madhësi që njeri u dvishet bukur? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha jo, besimtari duhet vishet bukur, besimtari duhet vishet mirë, mirë po veshja e ti nuk duhet të jetë veshje kibri, veshje mendje madhësia. Çka është mendje madhësia? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, batarul haqqi wa ghamtun nas, kundërshtimi i dëvërtetës dhe nënçmimi i njerëzve. Ai i cili në mesin e njerëzve ka mendje madhësi, ati njeriu nuk do t'i flet Allahu në ditën e gjykimit. Grupi i dytë, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wal mannan, ai i cili e ban një të mirë, mirë po atë mirë e përmend vazhdimisht, e ndihmon dikand, mirë po atë ndihmë që ja ban atij ja përmend kumë ditë sa herë, e ban një ndihmë ndaj të tjerëve, e ban një të mirë ndaj të tjerëve, mirë po nuk pushon edhe nuk hesht derisa të gjithë ta marrin vesh. Me atë mirë që e ban lavdërohet. Besimtari e ban një të mirë për hir të Allahut Azza wa Jall. Pa marë parasysh atë mirë, a do të kthej njerëz apo nuk do të kthej njerëz. Pa marë parasysh ajo e mirë, ajo të pastaj, a do të lavdrohet, a nuk do të lavdrohet. Ti e ban të mirën për hir të Allahut dhe ma, ajo është e kryer. Tha Allahu Azza wa Jall, la tubtilu sadakatikum bil menni wal edha. Mos e prishni sadakan tuaj. A ke dhonë për Allah? Po, mos e prish. Si prishet sadakaja? Sadakaja jo te prishet kur ti fillon edhe lavdrohesh. Kur ti dikujt ja ban një të mirë dhe pastaj e përmin, mos të kisha qenë une. Po sa e kam dihmu be unë e filanin, po mos kisha qenë unë e aje dhe sot ku me ditë ku do ishte, po unë e kam bo këte dhe këte, unë e kam dihmu nevojtarët, unë e kam dihmu filan fukaran, unë e kam kontribu filan vendin, unë e kam kontribu filan shtëpin, unë e kam kontribu filan gjamin, unë, mos kisha qenë unë. El mennan, a i cili ban mirë edhe lavdrohet. A i cili ban mirë, kjo është në regull. A i cili lavdrohet me të mirat e ti, kjo nuk i takon besimtarin. Andaj Luqman el Hakimi, rahimahullah, e këshiloj djalin e ti dhe tha, o biri im, dy gjëra mos i përmend asë njëherë. Të këqijat që ti kanë bo njerëz dhe të mirat që u a ke bo njerëzve. Dy gjëra mos i përmend asë njëherë. Të mirat që u a ban njerëzve, mos u lavdro me ato të mira. Besimtari gjdoher mirësin e lën të Allahu Azza wa Jall. Kjo e mirë është prej Allahut, kjo nuk është prej meje. Gjitha të mirat që vin i kthehen Allahut Azza wa Jall. E ai i cili krenohet dhe lavdrohet me punët e tij, qofshin edhe të mira, hyn në këtë kategori dhe në këtë grup të njerëzve. Dhe grupi i tretë, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wal munafiq sil'atahu bil halif al kadhib. Dhe kjo vlen për ata të cilët merren me tregti. E që sot shumë prej njerëzve meren me tregti, qofshin ato tregti të mdhaja apo tregti të vogla, qofshin ato biznese të mdhaja apo të vogla, qoft edhe me një produkt më të thjeshtë që e shet, nëse punon në këtë mënyrë, hin në këtë grup të njerëzve. Kush janë ata? Ata të cilët e shesin mallin, e reklamojnë mallin, e lavdrojnë mallin e tyre bil halifil kadhib, duke u betu rejshëm. Pasha Allahun është original, pasha Allahun i mirë është,
Pasha Allahun unë e kaq e kam marë. Pasha Allahun për ty është kiçmim. Pasha Allahun, a i cili betohet në Allahun, në tregtinë e ti, vazhdimisht, edhe nëse e thot vërtetën, është gjunahqar. A i cili betohet në Allahun, edhe nëse e thot vërtetën, për çfarë arsye? Tha Allahu Azza wa Jall, wahfadhu e imanekum, rujeni betimin tuaj, wala tajalu Allah urdhatan li imanikum, mos e bani Allahun mjet për ta shit mallin e juaj. Allahu nuk përmendet dhe Allahu nuk betohet për ta shit njeriu mallin e vet, edhe nëse e thot vërtetën. Po nëse betohet rrejshëm, nëse betohet rrejshëm, është prej atyre njerëzve të cilve Allahu Azza wa Jall nuk do t'ju flet ditën e gjykimit, nuk do t'i shikon në ditën e gjykimit dhe nuk do t'i pastron në ditën e gjykimit, dhe ata do t'ken një dënim të dhëmshëm para Allahut Azza wa Jall. Andaj besimtari, andaj muslimani duhet t'jet i kujdesshëm në gjendjen e ti, në veprat e ti, në punët e ti, që mos del para Allahut Azza wa Jall i turpruar. Besimtari mos t'ket mendje madhësi, besimtari mos t'lavdrohet me punët e ti, dhe besimtari mos ta ban tregtin e ti duke u betuar rrejshëm në Allahun Azza wa Jall, nga se këto janë gjunahe të mdhaja të cilat do ta turprojnë atë në ditën që do të del para Allahut Azza wa Jall. Ne lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu mos na turpron në ditën e gjykimit. Ne lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu mos na ringjall me veprat tona të liga në ditën e gjykimit. Lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu të na zbardh fytyrat tona në atë ditë që shumë fytyra do të nxihen. Lusim Allahun Azza wa Jall, muslimant kudo që janë, Allahu t'i ndihmon. Gjendjen e tyre Allahu ta lehtëson. Të varfërit tan Allahu t'i pasuron. Të sëmurët tan Allahu t'i shëron. Të vdekurit tan Allahu t'i mëshiron. Lusim Allahun Azza wa Jall prej dënimit të gjehennemit të nashpëton, në gjennetul firdaus të nabashkon. Amin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.